Ku vendi ka shtyrë për të dytën herë votimin për rritjen e pagave të anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Në seancë plenare, përfaqësues të opozitës kërkuan që nisma ligjore për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese të shkojë më parë për shqyrtim në Komisionin e Ligjeve. Ne po kërkojmë që ky ligj të jetë brenda parimeve të sistemit duke ruajtur dhe hierarkinë. Nuk mund trajtohet më vete kjo si një copë vetëm pse sot keni bërë një marrëveshje me anëtarët e gjykatës kushtetuese. Gjykata kushtetuese i është drejtuar Kuvendit të Shqipërisë me një sër propozimesh për rritjen e efikasitetit. Lexojë mirë, të rregullojmë pa drejtsin në zemër të sistemit të drejtësisë. Është mesazh mafioz që i çohet gjithë sistemit, nëse doni rritje pagash, do duhet të silleni si gjykata kushtetuese. Ju duhet jeni të ndershëm me qytetarët. Ti thoni ne të rregjim se s'kemi vota për ta votuar, pavarësisht pazarit që keni bërë me Bravën. Parlamenti miratoi vendimin për të shtyrë afatin e veprimtarisë së Komisionit Parlamentar të Reformës Zgjedhore. Më herët Kuvendi u përfshi në debate për çështjen e përkatësisë së drejtimit të grupit parlamentar demokrat.